Ish kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti është shprehur i bindur se biseda telefonike të shefes së grupit parlamentar të lëvizjeve vendose Moza Kusari Lila me terroristin Milan Radojçić janë bërë në dijenin dhe koordinimin e plot me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Deputeti nga Lidhja Demokratike e Kosovës Hoti ka thënë se këtë situatë e rëndon edhe më shumë fakti që biseda është bërë në kohën kur Radojçić tashmë ishte në kërkim sipas legjislacionit në Kosovë, me shqetësime edhe për ngaprëmbajtja e këtyre bisedave, por edhe nga mënyra se si është qasur mazoranca atyre përgjimeve në kohën kur është bërë ajo biseda, i person ka qenë ndjekur sipas ligjit. Pra është biseduar me një person që është në kërkim sipas legjislacionit në Kosovë. Bisedat që janë bërë sot ai me atë person nuk janë me një zyrtar të thjeshtë ose të një qytetari privat, janë të shefes të grupit parlamentar të mazhorancës në kuvend dhe nuk ka si të interpretojnë ndryshe, sepse Kusari Lila, si shefe e grupit parlamentar të mazhorancës, vepron dhe kontrollon agjendën legjislative në emër të kryeministrit. Pra ajo atë bisedë nuk e ka logjike ta ketë bërë pa dijenin paraprakë të kryeministrit dhe pa informuar pas bisedës atë. Nuk ka si të kuptojë ndryshe, por duke parë mënyrën si e kanë menaxhuar këta njerëz proceset, nuk pret reagim tjetër prej tyre, deklaroi Hoti. Në lidhje me pretendimin e kryeministrit Kurti se këto biseda janë montuara, Hoti ka bërë thirrje të parit ekzekutivit që të kërkojë hetim për të sqaruar këto pretendime.